Ba. Po mirë, Bajram Begaj, si figur edhe si karier, ishte zgjedhja më e mirë për presidentet, këtu duat të di edhe mendimin tuaj, përveç rrethanave që ndikohen nga lufta, si që më thatë ju, apo ndikimit që Amerika mund këtë pasur në zgjedhjen e ti, nga pikpamja politike, me gjithë diskutimet që kemi pasur deri sa erdhëm tek emri Bajram Begaj. Kërkonin të dyja palët në fillim një president konsensual, ai nuk u arrit, pak gjasa kishte që ta rijej, një figur që do të ishte krejtësisht i ndryshëm nga Ilir Meta, të pak të në këtë e kërkon të Partia Socialiste, dhe të gjitha partit politike kërkonin një president mbi palët, një president që nuk do të përfshihej politikisht, apo nuk do të mbante anë si që ndodhit kishte diskutime dhe debatet të mdagjat të presidencës Ilir Metës. Me këto indicje që kemi, Bajram Begaj do tjetë këj president që e kërkonin të gjithë? Sigurisht. Pse jeni ka që bindur? Sepse është kontroluar. Në raport me çfarë është i kontrolluar? Në raport me Shqipërinë, tjera s'më duan mua. Rrof Shqipëria, tha. E pe fundin e fjalimit. Pa tjetër. Rregull, bre. Është i kontrolluar nga ata që e kanë propozuar. Propozim bën çdo organizëm ndërkombëtar. E para. E dyta, fakti që e kanë, ka qenë shefi shtabit, ka qenë i lidhur në Amerikë, në NATO, kuptohet që nuk mund të ketë lidhje me armiqtë tanë. Do të flasim hapur për opinionin publik. Dhe ky është prioriteti apo momenti më i rëndësishëm që duhet të plotësojmë. Ky është momenti i rëndësishëm. Të gjithë të tjerat do t'i bisedojmë. Ky është momenti më i rëndësishëm dhe ne jemi sigurt që ky është për Shqipërinë, me Shqipërinë dhe për Shqipërinë. Nuk diskutohet fare. Është i kontrolluar. Deri tani presidentët nuk kanë qenë të kontrolluar. Pse do zgjasun nga 92-shi deri vonë janë drejtuar on këtu ka pas ndëryrje o nga Beogradi o nga Athina. Kemi qarë, ne edhim, dhe gazdari e di, dhe gjithi din. Pse? Jo se nuk kanë dashur të shkatrojnë Shqipërinë e tjera tjera, po kanë interesët të tyre në lidhe me Shqiptarë që banojnë andej. Dhe gjën e parë që kanë bërë, kanë kontaktuar me presidentët. Dakord? Vim të gjëndja aktuale. Presidenti aktual nuk që i besushëm. Ti e më realist. Pse, po së mundjet i besushëm kur thot që raketa ka dhe Moska. A e këtë gjuar. Rekur? Këto janë, ne zonjë, nuk matim do të ato që, ne matim sjelljen. Jo ato që shprehesh me shkrimje, sjelljen. Këtë në kam suar filozofia analitike. Sjellja. E ke parë, a i fletë si kur ka fituar dhe në fityr i del humbja. Kjo e sjellja. Pra vim këtu. Unë nuk kam në një fakt për Ilir Metën, por nuk kam pasur shumë besim se do ishte tërsisht për Shqipërinë.